4 policë humbën jetën dhe 4 të tjerë u plagosën gjatë përpjekjeve për arrestimin e një 39-vjeçari në Karolinën e Veriut. Ngjarja është më e rënda e viteve të fundit në Shtetet e Bashkuara, ku kanë humbur jetën kaq shumë policë një herësh në krye të detyrës. 39-vjeçari u gjet më pas i vetvrarë në banesën ku policia shkoi të arrestonte. Autori ishte shpallur në kërkim për armbajtje pa leje. Kur efektivët po përpiqeshin të hynin në banesë në qytetin Charlotte, ai qelloi ndaj tyre me një pushkë të një fuqie të lartë, siç njoftuan më pas autoritetet lokale. Në prangë ran edhe 2 persona të tjerë që ndodheshin në shtëpinë ku ndodhi krimi, një grua dhe një djalë 17 vjeç, të cilët u morën në pyetje. Presidenti amerikan Joe Biden u shpreu ngushëllimet familjarëve të viktimave dhe gjithë komunitetit të zonës dhe tha se kjo ngjarje është një tjetër arsye pse duhen na shpërsuar rregullat për dhënien e lejeve për mbajtjen e armëve.